nuk janë vetëm gërmimet e këtij ekskavatori, arsye që u thirrën mediat. Pronarët e qendrës më të madhe tregtare në vend, Albi Mall, të Shtunën, kishin një njoftim me rëndësi për opinionin. Kjo konferencë e thirrur për sot, po ashtu ka për qëllim të njoftoj opinionin publik se qarkullimi i disa thashë themeve se gjoja Albi Mall është shitur, janë të pavërteta dhe për synim kanë dezinformimin e konsumatorëve besnik dhe partnerëve tanë. Për këtë garanci jep edhe dikush tjetër. Është 100% e pranësi të Albi Group dhe të familjes Humolli. E zgjerimi që po bëhet së fundmi është risia tjetër nga Albi Group. Me të do të shtohen edhe 50.000 metra katror të reja, që do të jenë lokale e hapësira për rekreacion. Kurse një qendër të re prej 20.000 metra katror, këta planifikojnë të ndërtojnë deri në vjeshtën e vitit 2022, edhe në qytetin e Gjilanit. Investimi do të arrijë në tërësi rrëth 35 milion euro në këtë projekt dhe do të punësohen prafërsisht rrëth 1.000 persona. Qytetarët tregojnë arsyet pse zgjedhin këtë qendër për të furnizuar me gjësende. Jo më kone dhe jashtë veç kritiki, që tonat i blej edhe darë.